Të ke qenë se në mendim profetik, Allah u thotë, rua të të ruaj, të të luftojmë dhe zbatojmë çdo ligj, çdo urdhës të kriministë të qeverisë shqiptare, e cila është prej e vullnet Zotin tokë, që me besim të këzoti, që na u thejë gjithnjë për të mirë, të afitojmë, të mos në shtromi dhe të sfidojmë edhe këtë realitet kryua si sfit për ne. U bëjthiri më shumë se kur të gjithë politikanëve, që të jemë bashkë të këto ditë shumë dështira. Lusim Zotin që lufta, jonë durimtare, me besim dhe shpres dhe optimizët të triumfoj, e të këthemi jetës son të dashur të përdiqme. Uroj dhe bekoj, dhe fanderoj nga zëmra sinqerisht, gjithë njerëzit, gjithë mjekët, infermierët, sanitarët, punonjësit e gjithë shërbimin sociale, farmacit, ushimorët, punonjësit e policisë, të medjat dhe shtypit, që janë në balë e pararojt të saj sfide, që të dalin faqibarë në këtë sfidë, që ofshime jetë, Zoti bekoft gjithëve. Amin.